që kjo nuk është. Pro, ka një dallim substancial këtu. Duhet ta njohin këtë dallim. Besoj që duhet njohin të gjithë këtë dallim, përderisa atëherë ka pasur një bashkëpunim shumë të ngushtë ndërmjet ish qeverisë kaluame me Radojçisin. Sot asnjë bashkëpunim nuk është. Përkundrazi, sot njëri jeton jashtë Republikës Kosovës, policinë e kim veri, ka biznese, s'ka targa, ka paqe, ka gjithçka tjetër. Është konfiskuar edhe është korona. Si Ministri i Drejtësisë, ja kemi dhënë policisë Republikës Kosovës, i kemi dhënë vetura policisë Republikës Kosovës, pro gjithçka që ka qenë e tyne është bërë pronë Republikës Kosovës. Atëherë gjithçka që ka qenë pronë Republikës Kosovës është bërë Radojçiçit. Çu ky është dallimi? Por edhe një dallim ose një kritik që e bën opozita ndaj kësaj qeverisje. Është fakt që kjo thash. Mund të jetë fakt. Okej, në rregull. Por opozita po ashtu ju kritikon juve si vetë vendosi të shoqëtohesh me pushtetin se lën të ikte Radojçiçin më 24 shtator. Shikoni, opozita mund të kritikojë gjithçka. Policia e Republikës Kosovës ka bërë të pamundurën për me e fut veriun kontrol. Ka shtri sovranitetin në plotë në veri. Gjithë mekanizmat sigurisën atje. Ka biznese, ka institucionit të Republikës Kosovës atje që janë hopë, pra, vështë një të përta them, me paqen që është ngrit edhe që është tashmë që është egzistu së atje, sët, pra, po duket që nuk kemi nevoj asë për bashkësit komunave. Sepse po funksionan gjithë shka. Ska nevoj për asociacion? Jo. Po e të investani si juris që jeni që është marveshën ndërkomtare dhe duhet këtë asociacion? Cëllë marveshën ndërkomtare? Rë asociacion. Po dheve që problemi është që sot, momentin që gjithë shka ka qenë e sigurume, qoftë me mekanizma sigurisë, që ka pa që brenda, ka një raport harmonik në koptimin ndërinstitucional dhe prus, dhe gjithë shka është në regull, sot mekanizmi pra i bashkisë komunave nuk duhet funksionit dhe nuk duhet bëhet, për shfakt se gjithë shka është në regull. Pra, ka një marveshje ndërkomtare, po ajo marveshje ndërkomtare duhet bëhet, momentin kër janë disa veprime tjera para kësoj marveshje. Para kësoj marveshje. Pra, automatikisht, me qenë se veprimit e tjera nga pola sërbe nuk... A është edhe kë synen që qëllimi qeverisë Kosovës për ta minuar rolin e asociacionit, kur dhe që të themelo? Jo, problemi është që nuk realiteti po e këndërështën zajednicën. Realiteti në veri po e këndërështën zajednicën, për dërsa ka një harmoni, ka kontrol për lukë. Por që qeveria është dakorduar me Serbin, me për mësë marveshjësore, që të themelohet asociacionit? është dakorduar, po para kësaj duhet disa veprimit të tjera, që ndimojnë realitetin egzistus që është vendos atje. Pandaj, atëherë do të ketë një valoj mekanizme të bashkësis komunave, po nuk do të jetë fort i rëndësishëm në kuptimin kur presu e marveshë e ndërkomtarin dolin disa veprime dhe zbatohen nga instonet Republikës Kosovës dhe Sërbis. Situatë të një thoni në veri është shumë e mirë sa që ka qenë më të kaluar? Po, pakrasimisht. Pakrasimisht? Pakrasimisht. Është jashtë zakonisht e mirë, pra ata s'ke pos shansë me komuniku, as me vepru, as të institucionit Republikën në veri të Mitrovicës. Sot ke gjithë shka, shkën, punën, ka biznese, është hopë telekomi, s'ka targa, ka polici, ka siguri, ka poqe, ka harmoni, pra sot do është gjithë shka në regu. Por ka paskoa dhe veprime... Qa jo është më rëndësishme që ka zbatim të kushtetutës, që përse që bajtonë edhe temë zbatu kushtetutën, apo jo? Kushtetutat du të zbatonë gjithë vendin e Kosovës. Në regull dhe, që kjo është më rëndësi. A pajtomi këtu? Pajtomi. Sakt. Kosova është shtet avarë dhe sovran. Sepse po ka analist, po ka edhe ekspertet tjerë që për zbatim të kushtetutës dhe ligjet po dhe duhet me koordinu. Jo, këtu duha dal. Në veritë vendit, zoti Sallau, reagimet...